Vizita përfaqësuesve të listës serbe në Uashington dhe takimi atje me të dërguarin amerikan për dialogun Kosovë-Serbi, Gabriel Escobar, është një tregues shumë domethënës administrata amerikane, më së paku është ndërgjegjësuar, se pa palën serbe nuk mund të ketë deeskalim të situatës në Kosovë. Kështu vlersoi diplomati karrierës serbi Zoran Milivojeviç. Siç tha ai në deklaratën e tij, vizita e listës serbe ka dy dimensione. E para është se ka një integrim të madh nga pala amerikane për ngjarjet në Kosovë, dhe se Washingtoni po rrit mënyrën e reagimit dhe frekuencën e zgjidhjeve të çështjeve në Kosovë, Maqedoni, që janë në interes të tij.